Përshëndetje dhe mirë se po takohemi me ju sërish. Në këtë paraqitje të zakonshme do t'ju flas për filozofin e njohur gjerman Arthur Schopenhauer, referuar sipas një përmbledhje pra të shkurtër të filozofit gjerman pikrisht të profesorit Dr. Walter Ziegler. Ky pra ka thënë një përmbledhje të veprës më të kryesore të Schopenhauerit. Siç dihet, filozofi i shekullit pra lindur në shekullin 17 dhe njëhet si filozofi më pesimist që e njeh edhe historia. Me veprën e tij që në gjermanisht quhet Die Welt als Wille und Vorstellung, e në shqip do ta përkthenim me sa vion. Jeta ose bota si vullnet dhe paraqitje ose projekcion. Ndërsa në anglisht do të thoshte The World as Wisdom and Presentation. Pra, si pas tezës së ti, njëriu nuk është fare një qenje shpirtërore të theme ose një qenje e arsyshme. Sepse Schopenhauer e thot këtë ose e lidh këtë tezë, duke thënë se njerëzit udhëhiqen nga një instinkt, në gjermanisht thuhet trip, e kjo është pra vullneti për jetë, Die Wille. Këtë vullnet ne e njohim pasi që njeriu pra i vë vetes, ditë se i vë vetes të gjitha që ka në dispozicion, gjithë potencialin e ti, për të mbjetuar, për të mbetur pra gjallë. Pra njeriu ka frikë nga vdekja, ka frikë nga rreziqet dhe natyrisht i gëzohet kur e te kalon pra këtë rrezik. Ky vullnet për të jetuar është pra një vullnet universal, të themi, do më thënë, haset të gjitha gjalesat, pra përfshirë këtu edhe njerëzit, shtazët, por edhe botën bimore. Por do të shohim dallimet, pra se ku janë këto dallime. Vullneti për jetën vije pra nga brendësia e cila është metafizike. Wille zum Leben, do më thënë gjermanisht, është metafizik, është paraqitje, e cila nuk është e matshme. Pra, filozofi Schopenhauer e quen si vullnet të vërbuar, pra, si instinkt, vullnet pasyj dhe edhe pse pra vullneti për të mbjetuar është qëllim i arsyshëm, do themi, ashtu si që është edhe intencioni për të shumuar pra intencioni rritja numrit të popullsisë. Dhe më vonë thot se ky vullnet pra ka diçka detyruese në mërësi, sepse është një instinkt i motivuar, por nuk i shërben pra një qëllimi më të lartë. Sepse ky është pra një vullnet i verbër, siç tham, edhe pse njeriu pra gjatë gjithë jetës së tij përpiqet të mbjetojë një ditë pra ai gjithsesi do të vdesë. Do të ikë nga kjo botë. Por rritja vullnetit, pra, edhe vullnetit dëshirës për të shumuar, që rritet pra edhe nataliteti dhe nga këtu rritet, do të themi edhe pikpyetja se a do të ketë jetë më mbi këtë tokë. Pra do të rrezikohet përmes shumimit edhe popullsia dhe jeta në planetin tonë të quajtur tokë. Vullneti individualizohet pra brenda çdo individi dhe atëherë ndodhë që se cili pra të përpiqet të shpëtoj. Deri sa, ta morëm si shemë, deri sa për shemë një luan në natyrë, mundohet ta zë drenushën ose një viktim, një lepër, dhe ta shqyej të themi me forcën e ti, ta fusnë në kthetra, atëherë viktima gjithsesi nuk të da dëshëron të këtë, sepse me këtë ai vjen edhe fundi. Ndërsa luanin nga unë e ti, ai do të kishë dëshiruar që ta... Pra, këtu kemi të bëjmë, kjo nuk është në shprejë vetëm tek njeriu, por edhe të specjet tjera, gjallesa tjera, të cilët pra bëjnë luft permanente për të ngrënë njëre tjetërën, dhe lufta është e pakufishme. Edhe të gjithë, thot, filozofi lëvizin drejt një fundi, pra drejt vdekjes, së pashmangshme të cilën njeriu e ka në natyrë. Schopenhauer nxjerr mësim pra nga filozofia budiste, duke thënë se të qenurit në jetë do të thot vuajtje. Pra si që mund të adim si cili njëri nga jetë ajo. Gjdo histori pra
me këtë që histori njësorë është një histori e vojtjes e dhembjes, por natyrisht edhe gëzimit edhe momenteve tjera në jetë. Në rini pra njëri nuk ka kushtet a jetoj jetën dhe punon dhe sakrifikon për të punuar, për të arritur, pra të themi pasuri, por kure arrin atëherë, kure arrin do më thonë moshën pjekuris, pra ndaj ose të pleqëris, a i pastaj normalisht e ka pasëni, kushtet i ka të mira, por fillon të alëshoj vitaliteti, forca dhe ditët e fundit të jetës natyrisht i kalon në vetmi edhe natyrisht duke u ankuar për shëndetin e ti. Pra, si pas filozofit, prania në këtë botë është si një themi ndeshje në komunikacion, e papritur, por edhe për cilën me dhembje, e për cilën me vujtje, dhe më shumë, natyrisht, më shumë befasi dhe fundin e cilave, deri si që thamë, nuk e dim deri në vdekje. Por Schopenhauer thot se njëri ka mundësi se t'i ushmon këtyre të këqijave, pra ai numëron disa sosh, të cilave do t'i referim tani, dhe këto janë pra teza e tij është se bota është një parafiturim, siç thamë, një prezentim, një imagjinat, secili në botën e vet e sheh e ndjen botën, pra në bëtë kuptimin ton, pavarësisht se normalisht të taj se bota ekziston në realitetin e saj, mirë po ne nuk i njohim, pra është vetëm parafitimin i unë për këtë. Pra se cilë e bartë në vetë vete, realitetin e projektuar, pra në kokën e ti, në prezentimin e ti, pra nëse e marim shembl, ta zëm një bujkë që e lavran arën që punon tokën, ai ka një përshtypje tjetër mbi tokën për arat e tija me grunë të cilat i koltivon, ka tjetër qasë se sa për shembull një qytetar ose një firmë ndërtimi në këtë rast e cila nuk do të bënte llogari për tokën e pjellore ose gjëra të tjera. Pra secili jeton në botën e tij, edhe pse të njëjti pra jeton në një qytet, gjithë njerëzit secili prej tyre e koncepton ndryshe ambientin ku jeton. Dhe ky fenomen nuk është pra ndryshe as në shkencë. Edhe në shkencë, shkenca e pambarë, si që temi, se cili mundohet të bëj shkenca pambarë, mirë po, mbarët prej se cilit këndvështrimi ti si, për qëfar këndvështrimi niset për të analizuar një problem, cilin kënd dëshiron ai ta shoh, dhe natyrisht që duhet pra ti jepet ta përshkruj metodën e punës, objektin e analizës dhe për të mos e thelluar më tej, domethënë edhe në shkencë është çasja këndi i vështrimit. Pra, se si arrim ne tek këto pikpamje, Schopenhauer thot përmes trupit ton, pa për shembull përmes mendjes, përmes aftësive tona fizike dhe psiqike, por gjithsesi edhe faktorëve, do më thonë, biologjik, social dhe ato psikologjik, pra spari të themi ekziston relacioni mes objekteve, të nëzëm njeriu në relacion me vitrinën e tij të cilën e ka në dhomë, pastaj me tavolinën e tij të punës, ose dhe pastaj vetvetja. Pra, ne si qenje kemi edhe një vlerësim për objektet, për tavolinën, për vitrinën, por e kemi një vlerësim edhe për vetveten. Diçka që farë nuk mund të kenë pra objektet, sepse objektet nuk mund të legjikojnë, nuk mund të mendojnë, tavolina për shembull ajo nuk flet, nuk jep mendim për vetën e saj. Ne japim, pra njerëzit japin kuptim asaj, pastaj edhe e përshkruajmë atë siç çfarë gjendje jemi, si ta bëjmë për shembull këtë përshkrim, vendosim gjithashtu. Dhe ne vlerësojmë edhe vetveten, pra e tregojmë se kemi uri, pra se kemi frikë, se tregojmë kur dashurohemi, kur hidhrohemi, tregojmë kur kemi frikë nga terri, kur ndihemi të lodhur dhe secili e ndjen pra këtë gjendje në mënyrë të ndryshme. Nuk e ndjen të gjithë njësoj, prandaj edhe ka pluralitet në këto aspekte. Dhe kur jemi tek njeriu dhe nevojta e tij, ai thot se njeriu nuk mund pra të plotësojë të gjitha nevojat e tija, dëshirat e tija,
Dhe nëse një dëshirë pra na plotësohet, kjo është ajo ai pointa, mbeten edhe 10 të tjera të paplotësuara dhe kështu që njeriu kurr nuk është në gjendje të rehatshme ose të plotësuar, të themi. Dhe dëshira gjithmonë pra na përsëriten. Njeriu vazhdimisht pa ka kërkesa ta nxënë për ushqim, për shëtitje, për veshmbathje, për shkollim, për punësim, për një shoqëri më të mirë, për një shoqëri, për një familje të qetë, të mirë, harmonike dhe kërkon të bëj pra të gjithë të plotësoj këto dëshira, të kaloj çaste të mira, të bëj pushime, mirë po çdo plotësim thot filozofi i dëshirave të mira, të mia ose personale shkakton tek tjetri një dëm, sikur siç e përshkruam te Luani kur viktimën pa e nxënë një viktimë dhe e përdor si ushqim. Pra, ai ngopet me mish, por viktima në këtë rast pëson sepse ajo do të shqyhet nga Luani, do të përdoret si mish, si ushqim. Dhe dëshira e tretë, pastaj këtu, siç përmendëm, këtu është edhe objektivacioni individualitetit. Pra, për shembull, secila shkallë objektivacionit, ta marrim shembull njeriu, bimët, kafshët, janë këto pra shkallët e objektivacionit. E vënë në pikë pyetje shfrytëzimin nga pala tjetër, siç e përshkruajtëm në shembullin e krahasues. Ashtu për shembull edhe bimët e thithën nga toka mineralet, ndërsa kafshët e han pastaj ushqimin dhe njeriu pastaj e përdor kafshën për punë ose për ushqim. Dhe pasi njeriu është mish ngrënës, por edhe i përdor, pra përveç që është mish ngrënës, i përdor edhe produktet e qumshtit. Dhe në këtë rast është një shfrytëzues. Një lloj konflikti pra na paraqitet edhe mes njerëzve, por edhe siç thash mes bimëve, mes kafshëve etj. Tjerë etj. Dhe natyrisht anësjelltas. Sipas filozofit Schopenhauer, më i keqi është pra prej gjithë këtyre është njeriu, sepse njeriu din, pra logjikon, din të shfrytëzojnë të gjitha ato përreth si objekt, si mall fabrikimi. Por njeriu gjithashtu e shfrytëzon dhe kjo është e keqe, pra e prangos, e detyron të punojë në llogore, e detyron pastaj të punoj në fabrika mbi 8 orë, më shpesh në kushte jo njerëzore të them, dhe ky shfrytëzim i ndërsjellët, do më thonë, njërit mbi njërin, si pas Schopenhauer, është pra rezultat i nevojave, i rezultat i plësimit të nevojave strukturore. Schopenhauer thot gjithashtu se vullneti është një, të themi, kërkes e uritur e cila vazhdimisht na kërkon që të punojmë më shumë, të frimojmë ose të kënaqim instinktet tona, të arrijmë më shumë nga një herë ose shpesh edhe gjithë një pa llogaritur dëmet që ja shkaktojmë natyrës ose rrethit tonë. Pra dëmin që ja shkaktojmë në këtë rast edhe të tjerëve, ambientit, rrethit, shoqërisë ose shtetit e kështu me radhë. Por ka thot gjithashtu ka edhe llojet e marimangave që han për shembull edhe partnerin e vet gjatë kryerjes së aktit të tyre gjinor. Dhe po kështu edhe milingonat, pra kur kputen në mes, fillon lufta mes dy pjesëve të trupit, trupit të ndarë, koka e kërkon trupin dhe beli dhe këmbët kokën dhe kështu me radhë. Pra, kemi përplot procese në natyrë që e mbështesin pra fenomenin e përshkruar, pastaj vijë si kushti 4 që thotë Schopenhauer, janë ato brengose nevoje të arshme të cilët kafshët nuk i kanë, instinktet logjike për shembull si që ka njeriu, si që është brengosja ti, qëfar do të bëhet kur të rritet, qëfar do të bëhet me jetën e ti, nëse ai do të ketë tutje punë, nëse ai do të arri pra të moshën e pleqëris, t'i gëzoj të gjitha të mirat materiale që ka rritur si rezultat i punës e ti, pensionin, familjen, etjerë. Dhe nga kjo mund të dalim tek poenta tjetër se njeriu plotëson
vazhdon t'i plotësoj nevojat e tija jetësore, pra ndërsa kafshët jetojnë në kohën e tanishme, nuk kanë mundësi pra të mendojnë, të logjikojnë se çfarë do të bëhet pra në të ardhmen. Ato jetojnë tash për tani, tani për tani. Ka edhe disa shpjegime edhe për disa njerëz që thonë mendon vetëm për sot, nuk mendon për nesër. Pra njeriu nuk pushon asnjëherë me brengosjen e tij për jetën, për të ardhmen, për shoqërinë. Po sa të arrin, thot, me e zgjidh një problem, fillon të mendoj për kërkesën, për nevojën tjetër, për dëshirën, e kështu e kështu me radhë. Dhe si që thuhet në popull, shumë e njohur, po sa i hiqet një gajle, i shtohet pra një gajle tjetër. Sepse ai vetë vetiu pra e krijon projeksionin, e krijon paraqitjen, i krijon pra këto problemet, ose i ndjell këto që është i pa plotësuar. Atëherë pra, kur njëri mendon se është i ka plotësuar gjitha nevojët, kërkesat që i ka vënë vetes, pastaj thot ai vjen brenga tjetër, vjen monotonia, ta marrë një shembull një pasanik i cili ka rritur të gjitha, pra ka bërë milionat, ose 2-3 miliona, edhe tani nuk duhet të punoj, por as në këtë gjendje, thot Schopenhauer, nuk është personi i qetë, sepse jetë e ti bëhet monoton, sepse ai pastaj nuk di se çfarë të bëj me kohën e lirë. Për këtë thot Schopenhauer, pasi, do më thonë, fillon sërish trysnia për t'i patër sërish kërkesat e plotësuara, është pra një rëmuj prapse prap që fillon të kënjeriu për plotësimin e nevojeve, zgjidhjen e shqetësimit të ti, edhe kjo është faza kur njeriu pra fillon të bëhet monoton, edhe kjo si pas Schopenhauer është pra ajo qëfarë e sinjalizon pra se jeta nuk ka përmbajtje. Në poplin ton thuhet, ose fjale e urtë është, jeta është kaluse. Jeta është e rreshme, të themi, ma shkurtimisht. Por të vazhdojmë aty ku mbetëm, se nëse njëri ka rritur pra të gjitha, si që thamë, pasurin, familjen, gjithë, pastaj fillon monotonia, pra njëri i tillë nuk e ka matë zjarën e punës, vitalitetin, nuk e ka kërkesën për të punuar, për televizor, për të bërë ato gjitha njëtë që avantura ose guximet të reja. Dhe nga kjo gjendje, thot ai se duket se vetja, pra i duket njëri në këtë moshë, si pa dobishëm për familjen, për shoqërinë, dhe pastaj fillon të ndihet i vetmuar ose i izoluar. Ashtu edhe tek shtazët, thot filozofi, kur janë të mbyllur në kopshtin zoologjik, për shembull një luan, fillon të ndrashet, të degenerohet, sepse aty i hiqet pra ai aktiviteti që ka pa dinamika e jetës në natyrë, pra ai nuk e ka tani gjahën e tij, luftën e përditshme për të mbijetuar siç është mësuar pra në natyrë. Dhe nëse vullneti ti për të vepruar mungon, për të mbijetuar, nëse i hiqet ki vullnet, atëherë bëhet pasiv. Dhe vojtja e fundit pra e njeriut është frika ose vojtja nga vdekja, do më thonë kjo është ajo shqetësimi njëjtë. Pra njeriu punon, vepron, e din se në cilin drejtim është duke shkuar jeta, por nuk mund të bëj asgjë kundër kësaj rrjedhe pra. Por shpesh si që dim, ne mjaftohemi pra duke thënë, si që ndihet një thënje, puno sikur të mos vdesë shkurr dhe jeto sikur të dish se nesër pra do të vdesësh. Ndërsa filozofi thotë se çdo ditë që kaloni, çdo ditë që e kalojmë, që na kalon dita, përfundon, jemi më të varur pra në kuptimin se kemi humbër nga jeta jonë një ditë. Do më thonë jemi bërë më të vjetër dhe po kalon kohë çdo ditë. Edhe gjithsesi ne nuk i dim se kur përfundon jeta jonë. Do më thonë, ndërsa kur jemi në kohën e rinis, rinia si shdijet kjo kohën plot entuziasëm, si kur ne gjendimi para një shfaqje dhe pa durim presim që të hapet perdja,
dhe pastaj të fillon shfaqja, nuk e vrasim kokën për të më thënë koncentrohemi në shfaqje, por natyrisht rinia thot e shtyn vdekjen më pas, dhe më thënë duke menduar se ka kohë mjaft, derisa të vi ajo, sepse është pra në moshën e rinisë. E njëta, thot Schopenhauer, ndodh edhe me historinë, edhe historinë e njerëzimit, pra këto shumë interesante, edhe duke marë për bazë kohën e fundit luftën në Evropë, në Ukrajinë. Koha pra e paqes është vetëm një mezopauzë mes luftrave dhe konflikteve, që njerëzimi nuk pushon kur. Edhe kjo është e vërtetuar, se nëse marim për shembull ngjarjet nga fillimi i luftës së parë botërore, është shumë interesant nëse analizojmë se gjithmonë ka pas, do më thënë, luftën e parë botërore, kemi luftra, shkatërrime, humbje njerëz dhe sërish paqen mes luftës së dytë botërore dhe të parës. Pastaj vjen lufta e dytë botërore, shkatërrime, vrasje masive mbi 50 milion njerëz, dhe sërish pastaj pas luftës së dytë botërore kemi, do më thënë, paqen. Paqen në Evropë deri vazhdimisht kishim paqe, po pra të panumërta, por kishim edhe luftra ndërkohë, si që ishin lufta në Jugosllavi, pastaj luftrat në Ruanda, në Irak, në Afganistan, Libi, Siri, tani edhe lufta në Ukrainë, dhe askush pra nuk e di se a do të eskaloj kjo luft pra në një luft të tretë botërore. Me shpresë se jo, gjithsesi me shpresë se jo, por edhe sikur ti me njanojmë, pra duke u bazuar në mendimin e filozofit, sikur ti me njanojmë të gjithë konflikte dhe luftrat, do të thotë se sërish ka droja, vjen pastaj droja, edhe nëse zbëhet luft, vjen droja ka shumimi popullësisë, mbi popullimi i tokës, dhe sërish do të fillon shqetësimi e qiri në shprejë që nga vitin 1972, pastaj të gjithë shkencor do të njerëzit do të mundohen elita politike se si të reduktohet numri i popullsisë, të mos vihet te mbi popullimi, sepse kjo natyrisht do ta rrezikonte planetin Tokën dhe edhe jetën e në të ardhmen. Pra, por dihet se njerëzimi gjithmonë ka patur pra njerëz të meç, të mençur, të themi njerëz vizionar, të cilët na kanë mësuar se si të veprojmë, por gjithmonë është bërë pra e kundërta, edhe pse në kanë mësuar është bërë e kundërta, dhe nuk këta njerëz të menqër, elita më e paqës, pra gjithmonë nuk është ndëgjuar. Pastaj edhe me bum i zhvillimit ekonomik e ka shtuar rritjen e mbi popullimit, rritjen e masave të emigrimit, dhe në vitet 70 të shekull 20, si që thash, kishim kërkesa nga disa shkencëtar se duhet të kufizohet pra hovi i zhvillimit ekonomik, sepse hovi i zhvillimit ekonomik shkakton të gjithsesi edhe pastaj edhe rritjen e popullsisë, jeta më e mirë, njerëzit jetonin më gjatë. Dhe gjithsesi edhe luftrat, edhe gjithë kjo rrëmuj pra sikur tregon se gjeneratat pe gjeneratat nuk kanë mësuar. Por vazhdimisht e kanë bërë të tjetrën, këtë thotë edhe filozofi Hegel, se çdo gjenerat mëson prej gjeneratës, ndërsa në fakt po shihet se kjo po ndodh shumë pak. Kjo përpjekje për më tepër zhvillim, më tepër brengosje, më tepër sa të marrim aq më shumë nga jeta, thot Schopenhauer, është një nxitje. Kështu pra, thot ai, objektivizohet vullneti për jetë, jeta pra e njerit i ngjan siç e përshtetet një rrëmuje që nuk ndalet kur deri në përfundim. Dhe këtu ai i referohet rëndësisë religjionit, rëndësisë feve, rëndësisë librave që të shejtë që kanë kumtuar pra lajmin përmes profetëve, librave të shejtë siç janë Bibla, Kurani, të cilin na kanë referuar për jetën pas vdekjes, dhe kjo jetë me plot vujtje mbi tokë është pra si pas tyre e kalueshme. Kjo është ajo dogma, pra, është sprov e krijuar nga Zoti, dhe vetëm ata që e kalojnë këtë sprov, do të shpërblehen nga Zoti dhe do të jetojnë në parajsë deri në përjetësi.
Kjo do më thonë, ky shpërblim për njerëzit në paraqë që sakrifikojnë, që i kalojnë këtë sfida, janë do më thonë që njeriu gjëra që mund t'i ndrojë. Këto shpjegime, supozon Schopenhauer, e kanë brendi, thot, problemin e teodicies, që në greqisht do thot justifikim nga Zoti. Pra, doktrina e teodicies thuhet se Zoti krijoi edhe smundjen, edhe vujtjen, edhe vdekjen, sepse e lë, do më thonë, njërin për të vujtër, për të spravuar. Dhe këtu, kështu thot edhe filozofi Leibniz, e pohon të njëtin duke thënë se kjo është një rregull që është krijuar pra nga Zoti, sepse vetëm kur jemi të smur, vetëm kur kemi sfida, pra ja dim vlerën jetës, e dim që ka do më thënë të jemi të uritur, kur kemi uri, nëse se kemi provuar, atër faktikisht nuk e dim, ja dim pra kuptimin uris, vetëm kur bëhet luft, njeri o kupton të merën e luftës, pasojat, pastaj e kupton edhe mundësinë dhe rëndësinë, ja din edhe kuptimin lirisë e kështu me radhë. Kështu pësimet morale, pra gjithmonë na mësojnë të jemi të menqër, pra njerëzit që dështojnë shpesh, që kanë përvojë të hidhur, mësohen, janë të sprovuar në jetë, mund të edhe të bënë të lumtë, pasaj që do të dinë të mësohen nga jetë e tyre. Pra Zoti e ka kriju këtu botën në mënyrë perfekte, thuhet nga kjo. Dhe gjithë këto vujtje të mirat, por edhe vështërsit, e vinë gjithsesi në fund edhe me vdekjen, finalizohen. Gjithsesi edhe Schopenhauer thot me pesimizëm se më do të thonë se nuk do të ishte jeta interesant. Është pikrisht si mos të kishte dhëmbje, humbje, vujtje, nuk, asë njeri nuk do të egzistante. Dhe me këtë ajë nuk pajtohet me teodicien, sepse Perëndia nuk ndalon vujtjen në tokë, ajë do, me gjithë të dëshirë do të kishte dëshiruar. Por, Chopin a thotë se me gjithë atë ka tre metoda se si ta përfundojmë pra vujtjen. Dhe vujtjen bë këtë tokë që jep njerëzimit një mundësi të zgjedhë, se ky thot është arti. Në aspektin fetar mund të jetë lutja tek Zoti, përkushtimi tek Perëndia, pastaj meditimi i cili ndihmon në lehtësimin e vujtjeve, lehtësimin ose heqjen e shtresit. Është pra lehtësim shpirtëror. Edhe me këtë rast gjatë leximit ose shfaqje teatrale, e cilat ndihmojnë pra që ta reduktojmë këtë individualitetin tonë. Ashtu pra edhe besimtari, kur i praktikon lutjet drejtuar Zotit, pra ai në këtë moment i harron disa brengje, i harron edhe trupit i qetësohet. Gjithsesi është edhe muzika, pra ose siç e thash, letërsia, sepse kur e lexon një roman, nuk je më vetja. Merë pjesë në ngjarje tjera, pra shikojmë se si veprojnë të tjerët, ose e përcjell protagonistin e roman, orientor çfarë jeta ka bër ai. Jeta plot vujtje, plot shtres dhe e balancon me jetën personale. Prandaj subjekti thotë filozofi që na paraqiten në rolin, në romane, në filma duhet të jenë ata personazhe pra për plot probleme ose të themi për plot vujtje. Sigur ne vujtjet tona që i kemi pra në jetën reale dhe këto duhet ta gjejnë një zgjidhje të problemeve në film, do më thonë personajit të shlirohet nga brengat dhe halet dhe filmi, romani përfundon gjithmonë kur personajit arrin pra të fitoj ose të pson në këtë aspekt ka dhe filma me happy end ose me aso përfundim negativ. Këto stadione janë vetëm përkohësisht të mundshme, thotai, që njeriu të harrojë hallet, të ndahet nga vujtjet, sepse sipas ti ka edhe një mundësi tjetër e kjo është pra të thuash jo.
mundësia të thuash ja, pra nuk kuptohet kjo që të thuash jo jetës në atë aspektin sikur bëjnë disa duke kryer për shembull Zoti mos e dha vetvrasje ose në shtetet perëndimore që nënshkruajnë për të vdekur në mënyrë vullnetare përmes medikamenteve, por jo në e theksuar e themi është ta frenosh vetvete nga instinktet, nga vullnetet që ta torturojnë trupin ose personin tuaj. Kështu që jo do të thotë përmes asketizmit dhe mendimit, dlirësis e në englisht dhe më dhënë chastity, pra fillimi i asketizmit është kur fillon ta pranosh se je i tillë. Pra tash nëse marrim shembull në Kosovë, një numër i madh njerëzve s'kan punë, janë të varfër dhe kjo është ai asketizmi që duhet ta pranosh se je i varfër, të përmosun ushtruar. Dhe kjo është një lloj budizmi që njeri nuk duhet të ndikohet nga rrethi, nga mënyrat e kapitalizmit tani të egur, nga rrethonat njerëzore, ndikimet nga jashtë, por ai duhet të koncentrohet në meditim, ta kërkoj pra njësimin e barazin, duke i menjanuar dalimet mes meje, teje, tjetërit, dhe duke e shqetsuar, duke qetsuar vazhdimisht vetë vetin, duke e liruar vetë vetin nga trysnit, po për punë, duke e liruar vetin nga shtresi, nga përpika për të pasër, sepse na gjithë nuk mund të kemë, dhe nëse pajtohesh me atë që ke, pajtohesh i varfër një lloj asketizmi në thellësin tënde, ndëgjon këtë zë dhe domethënë fillon meditim me objekte natyrore, me bjeshkën, me natyrën, me atëherë në këtë moment ti shkrihesh me objektet natyrore, me ato i harron egot, individualitetin personal që ka njeriu, nervozën, shtresin. Dhe kjo është një kalim në nirvana, thot ai, dhe nuk kupton sipas kuptimit budist, lirim nga vuajtja jetësore, pra një rilindje për të harruar subjektet, egot dhe gjithë atë çfarë kemi pra në kokë, në vetveten tonë, në mendimet tona negative që i kemi në kokë. Dhe gjithsesi na kujtohet pra me siguri jeta në femëri kur kemi medituar me bimët, me lisat të gjatë, me vargmalet për ballë fushës, me lulet, ose duke shikuar për disa minuta pra rrjedhën e lumit, burimit të ujit në pyll për disa çaste ose momente, dhe në këtë moment përderisa e vrojton këtë rjedhën të lumit, atëherë edhe njeriu hjek, deshtresohet ose vjen deri te një qetësim. Por gjitha jo qëfar në kishte preferua, pra filozofi Schopenhauer, nëse analizohet jeta e ti, pra, nuk kishte, du të thëmë se aji nuk e kishte praktikuar këtë që e shkruante në liber, madje as nuk meditonte, as nuk e praktikonte gjitha ato të cilat ne i përmendëm që i ka fokusuar dhe i ka shkruar në liber, nuk i bënde këto për të paksuar vujtjet e jetës, sepse vullneti jetës për ta jetuar është trysni, thashë madhe, dhe askush, por në këtë rast as filozofi, nuk ka mundër të ikë, për pos thuhet budistëve të devotshëm dhe mes atyre ka natyrisht edhe besimtar të shumë të cilët të rrezikojnë gjithçka jetësore në këtë botë për botën e përtejtme, për shpirtin pas vdekjes, jetën pas vdekjes, ku ata do të shpërblejnë nga Perëndia dhe këtë jetë normalisht e kuptojnë si një sprovë kaluese drejt jetës në ambshim, por pjesa dërmuese e njerëzve normal mund të themi nuk mund t'i tejkaloj strukturën e veprimit edhe të ikë trysnis për të pasër, për të qenë dikushi dhe duke mos harruar edhe egot e ti, dëshirat dhe plotësimin e tyre me gjithë kusht, pra edhe Schopenhauer ishte përgjigjur kritikave të bashkohanikëve të ti, të cilët i kishin thënë që të mos kërkojnë nga ai të jetë ashtu,
si që ka përshkruar, si që ka përshkruar në liber, vullnetin e ti për jetë. Pra, edhe filozofi kërkon nga të tjerë, por vetë vetiu pra nuk ka mund t'i përmbahet, edhe thot aje sjell një shembë duke thënë se piktori Michelangelo ka qenë një piktori mirë, mirë, por nuk ka qenë i bukur, dhe domosdoshmë nuk duhet të jesh piktori i bukur që ta bësh një piktor të mirë siç e ka pikturuar Mona Lisa. Gjithashtu ai preferonte më mirë të ishte pesimist, siç thoshte, sesa optimist, sepse këta të fundit sipas ti vojnë më shumë dhe do të psojnë më shumë, sepse kur je pesimist, gjithsesi thot ai ka shans që të mbrohesh nga papritat e jetës. Kështu që edhe pajtimi me preqin më vonë do tjetë, nëse njëri është pesimist, mund të kale pak më mirë. Dhe, mirë po, si duko në këtë kohë në preqin, të taj njëri u fillon të bërësht i arsyshëm, sepse fillon të bia aktiviteti, ato dëshirat fillon të lënë njëri u, dhe njëri u nuk i ka më ato idet, ato dëshirat peripetit, cilët e përcilin ato gjatë jetës. Por gjithsesi duhet ta themi se jeta nuk i ka vetëm vujtë, por ka momente të mira, të lumtura, pa pra siç janë gëzimi dhe gjëra shumë të bukura në jetë. Dhe natyrisht kemi një balancë e keqja, e mira, terë, drita, plus minus, pak, shumë, bardhë, zë, etj. Pra Schopenhauer u lidon për një jetë proces të jetës heroike, për kundër këtyre vështërsive, si që përmendëm, e jeta heroike do thotë se jeta është pa tjetër për plët vojtje dhe rëthonat të cilat njeriu në të cilat gjindet, por gjithësi a i thotë se jeta duhet jetuar ashtu si që mundet se cili në aftësi dhe në mundësit e tia, dhe për këtë mbase kemi gjithë pra një fatë, fatin njerëzorë, dhe ai propozon që kur takohemi me njëri tjetrin mos t'i themi njëri tjetrit përshëndetje zotëri, por t'i themi në gjuhën e asaj që përshëndetje bashkëvojtës imi, për shembull, se ne të gjithë kemi një fat. Në frëngjisht do të thotë compagnon de miseres, ose në anglisht my fellow suffer. Kështu që tani erdhëm fundit këti komendimi, kjo ishte tëra sa i përket pra në pika të shkurtëra nga koncepti i veprës kryesore të filozofit Gjerman, Arthur Schopenhauer, The World as Wisdom and Presentation, bota si vullnet, si ide, si prezentim, deri në paraqitjen time të radhës, miru pafshim.